Projekti ri i Vllaznis për të rikthyer klubin në nivele të larta nis me Matko Djarmatin si drejtor sportiv. Sponsori i ri i klubit, Alban Xhaferi, së bashku me administratorin Suad Lici, kanë prezantuar Djarmatin, një ish lojtari disa klubeve të futbollit shqiptar, por në Shkodër ka zbarkuar si një propozim i klubit kroat Rijeka. Djarmati ka folur për këtë sfidë të re dhe për projektin e ri që kërkon të sjellë tek Vllaznia. E di ku kam ardhur, e di shumë mirë se me to 3 ditë që janë në Shkodër mi ka rrotullu jeta për 360 gradë. E ndjem peshën të klubit madh, por absolutisht jam gati. Kam ardhë nga propozimi klubit Rijekës tu, nuk kam ardhë me një klan shqiptar që ishte brapa me edhe me ke vendoske Vllaznia. Kam ardhë për një qëlim sportiv. Sponsori i ri i klubit Alban Xhaferi beson se vitin e ardhshëm situata do të jetë ndryshe. Vllaznia do të kërkojë minimalisht pjesëmarrje në Kupat e Europës. Unë jam optimist si vitin tjetër Vllaznia do të ketë një komplet një rezultat të reja dhe do të ketë një objektiv të ri, të cilin e kemi prezantuar që bëhet fjalë për të kap një nga Kupat e Europës. Uroj dhe shpresoj që do të jetë fillim i mirë për gjithë ne dhe dënimin e Zotit do t'ja dalim mirë më të mirë. Suad Lici, një nga figurat më të rëndësishme të klubit Shkodran, aktualisht administratori i klubit, konfirmoi se Hysen Dedja nuk do të jetë më trajneri i ri, ndërsa mbetet në pritje të teknikut gjerman Thomas Brdaric, me të cilin mungon vetëm finalizimi i kontratës.